Ka përfunduar termoizolimi i 5 pallateve në qytetin e Ersekës përmes një investimi nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve. Puna është kryer në lagjën 6 të qytetit, aty ku tashmë banorët janë mjaft të kënaqur, pasi me uljen e temperaturave janë duke ndier ndryshimin brenda banesave të tyre, të cilat tashmë janë të termoizoluara. Të ngrota je, i kemi e të rëfshtjela, i kemi e më të tera. U lumë shinduar dhe, dhe i bashkisë i lumë të dora. Edhe lagja këtu ka marë formë? Ja formë, ja. Ka marë, mund të po them, qyteti vogël është berë lagja tonë. Ja dhe po zbukurojnë dhe andem mbra pa shko shikoj. Shumë të mirë duken. Tani, lyrë shumë mirë në bukur. Termoizolimi ju vlen? Po, shumë mirë. Brenda imi ngrotë tani që ftohet, kur tjetë ngrotë të tjetë friskët, se sa do u, si të nasaja. Unë mështollu, unë mështollu, unë regulojten. Në regullë, për një lagje shumë e regullë. Ndërhyrja në këtë lagjet, qytetit e Ersekës nuk kam betur me kaq, pasi bashkia e kolonjës ka punuar edhe për rehabilitimin e trotuareve, ndërtimin e një lulishteje, ndryqimin led dhe rekonstruksionin e një fushë e basketboli. Me këto ndërhyrje, kjo pjesë e qytetit ka marrë një pamje bashkohore, duke i shërbyer plotësisht banorve. Ndërhyrjet për termoizolimin e pallateve pritet të shtrihen në vijim edhe në pjesë të tjera të qytetit e Ersekës.